Përshëndetje dhe mirë se erdhët në Premium Channel, miqtë oferta e ditës. Rishihemi përsëri së bashku në një tjetër ofertë për cilë të kjumë më të mirën e pushimeve tuaja në Hurghada në Egjipt. Është pikërisht kjo zone cila ofron bukuritë natyrore të panumërta, të cilat do të nisin që nga deti i kuq me natyrën koralore, me një sër aktivitetesh të cilat do të ketë mundësinë për të realizuar e gjithë familja, jo vetëm të rriturit për të realizuar scuba diving apo snorkeling apo windsurfing, por gjithashtu edhe të vegjlit tuaj, pra si një familje për të realizuar një sër aktivitetesh të cilat do të jenë të kategorive dhe rreziqeve të ndryshme. Kështu që do të jetë një eksperiencë e bukur, pse jo për të pasuruar CV-n, sepse do të merrni edhe certifikata të cilat do t'ju tregojnë që keni bërë një aktivitet dhe do të jetë një kujtim i paharrueshëm, padyshim që pushimet nuk janë vetëm për relaks, por edhe për të ndërtuar kujtime së bashku edhe me miqt apo edhe familjarët. Kështu që një rast i tillë nuk do të jetë vetëm në bukuritë natyrore që Hurghada ofron, por gjithashtu edhe brenda resortit Meraki. Është ky rezorti me 5 yje nën konceptin all inclusive për të ofruar gjithçka që do t'ju nevojitë, duke nisur që nga ushqimi, pra do të jenë 3 vaktet kryesore, por gjithashtu edhe ndërmjet vaktet, të cilat do të jenë në zona përkatëse, do të jetë restorant international me shijet që i përshtaten të gjithëve, të cilët të gjithë do të mund ta gjejnë veten, do të kenë edhe zona të veçanta për ata të cilët janë diabetik, ata të cilët nuk duan të përfshin glutenin në dietat e tyre, apo gjithashtu edhe menute përshtatshme për fëmijët tuaj, pra për të vegjlit tuaj në mënyrë që gjithë familjet të jetë kompletuar. Por për ata të cilët janë pak sa më merakli ushqimi, do të keni mundësinë për të shijuar në restorantet a la carte, gjithashtu një sër shijesh, shijen italiane, shijen mesdhetare, shijen vendase egjiptiane apo gjithashtu edhe shijen aziatike në një dark romantike së bashku me familjen apo edhe të dashurin apo të dashurën e zemrës. Pse jo për të realizuar edhe një surprizë të bukur, do të ishte vendi i duhur në momentin që do të keni mundësinë për të darkuar në ambientet e jashtme apo në kopshtet përreth këtij rezorti. Pa dyshim që në këtë rezort nuk do të mungojë aksesi në plazhin privat të rezortit apo gjithashtu edhe në kompleksin e pishinave. Aktivitete të ndryshme gjatë ditës të cilat do të japin akoma edhe më shumë ritëm ditës tuaj dhe do t'ju largojnë nga monotonia, ndërkohë që në ndërmjet këtyre aktiviteteve, pse jo të mos shijoni kokteje të veçanta apo edhe pije freskuese të cilat do të japin akoma edhe më pak zbritje të temperaturës suaj gjatë ditës, sepse dihet që gjatë verës temperaturat janë të larta, mund të kemi këtë pjesën e lodhjes, por gjithashtu stafi i këtij rezorti ka gjetur edhe ato mekanizmat për të bërë një balanc mes të gjitha aktiviteteve të cilat do të keni mundësinë për t'i realizuar. Ndërkohë që gjatë mbrëmjeve do të jenë aktivitete të shumta të cilat do të sillen pranë jush edhe muzikën edhe shfaqje të veçanta të cilat një pjesë do të jenë për të rritur, por gjithashtu edhe një pjesë do t'i përshtaten edhe fëmijëve, pra do të jenë performanca të cilat do të mund të shohë gjithë familja së bashku. Kështu që të gjitha këto, por edhe shumë detaje të tjera, do t'ju lënë në shoqërinë e materialit prezantues për t'i parë dhe më pas do të rikthehemi në studio për të rikujtuar detajet e ofertës. Nëse doni të përjetoni mikpritjen egjiptiane me elegancë dhe një atmosferë eklektike të kombinuar me një shërbim të jashtëzakonshëm, atëherë për pushimet tuaja duhet të zgjidhni Meraki Resort në Hurghada. Vendosur në zemër të Hurghadas me plazhin më të madh në detin e kuq, Meraki do të afeksionoj shijet bohemiane me një përvojë gjithpërfshirëse. Hoteli ka plot 270 dhoma, të cilat vinë së bashku me të njëjtat komoditete. Dhomat janë të krijuara posaçërisht për çdo shije pushuesi, duke ofruar një atmosferë stili i bohem me rehati të jashtëzakonshme. Të gjitha dhomat janë të pajisura me të gjitha facilitetet e nevojshme për të garantuar pushime të paharrueshme. Pjesa më e rëndësishme e pushimeve në Meraki Resort është pa diskutim ushqimi. Gatimet tradicionale do të keni mundësi të shijoni për gjatë gjithë ditës në restorantin kryesor i cili shërben në bufet të hapur dhe quhet Moncheri. Ndërsa, gatimet e menuve ndërkombëtare do të keni mundësi të shijoni në 7 restorantet a la carte të këtij resorti. Baret e tij janë një hapësirë më vete relaksi, pasi janë të vendosura në çdo cep të Meraki Resort. Janë plot 6 bare që ofrojnë pije dhe kokteile të shumëllojshme,
dhe shumë të shishme për t'u freskuar në çdo moment të ditës. Resorti, I cili gjendet shumë afër qendrës së Hurghadas, ka një plazh privat I cili ofron mundësi të pafund me sporte ujore, si zhytje, snorkeling e shumë të tjera. Ndërsa brenda resortit, pishinat me dy rëshqitset e ujit janë tërheqja më vete e pushuesve për t'u argëtuar gjatë gjithë ditës. Për t'u theksuar është fakti se Meraki Resort është I pari resort në detin e kuq, I cili është vetëm për të rritur dhe ka krijuar konceptin clubbing, duke organizuar festa nga më të ndryshmet, ku në qendër janë një target I caktuar moshe, vetëm për të rritur. Ata që duan të provojnë relaksin, qetësin dhe pushimet më të bukura të jetës, tashmë kanë vendin e duhur, Meraki Resort në Hurghada. Rikthehemi kështu për të rikujtuar gjithçka që do duhet të dini rreth ofertës. Detajet e ofertës ne I shfaqim në pjesën e poshtme të ekranit, por do të keni mundësinë për të udhëtuar me një charter tepër komod nga Tirana drejt Hurghadës. Do të jetë gjithashtu edhe transferta nga aeroporti drejt resortit, që do të jenë fare pranë, nuk do të jetë transfer të gjatë, të cilat do t'ju lodh edhe ndërkohë ditët e vapshme të verës do ta bëjnë akoma edhe më të vështirë, kështu që nuk do të keni këto probleme, por gjithashtu duhet të nxitoni për të marrë detajet e tjera të ofertës nëpërmjet dy formave tona të kontakt. Një telefonate në numrin e afishuar në pjesën e poshtme të ekranit 069 70 13 13 1 apo gjithashtu dhe duke kontaktuar me agjensin tuaj të preferuar VAS Member. Këto janë dy format tona të kontaktit për të bërë rezervime, por gjithashtu edhe për të marrë të gjitha informacionet e nevojshme që do të keni. Kështu që nuk mbetet gjë tjetër përveç se për t'ju uruar ditë të këndshme dhe për t'ju thënë që së bashku do të rishihemi në ofertat e tjera si gjithmonë në ekranin e Premium Channel. Deri atëherë, miropafshim.